Në ditën e lirive dhe të drejtave të njeriut, një hulumtim shkencor ka zënë në sipërfaqe se qytetarët në Maqedoninë nuk mund të realizojnë të drejtat dhe liritë e tyre, ndërsa shkelen nga institucionet, në veçanti nga organet e gjyqësorit dhe përmbaruesit. Fatketësisht më të zemëruar për momentin janë me çështjet e përmbaruesve, sepse ka një bashkësi organizuar mirë për të vjedhur drejt për së drejti jo borxhin e qytetarit, por marrin trefish më shumë pra nëse ne kemi 50 euro borç, aty shtohet avokati për mbaruesi dhe institucionet e tjera. Do me thënë sistemi i drejtsis nuk është në funksion të këtyre kontesteve. Afër 79% e qytetarve nuk janë të kënaqur me përmbarimin e procedurave juridiko-gjyqësore, pra shumë konteste. Më të irrituar qytetarët për momentin janë të ngulfatur nga çështja e përmbarimit, sepse më tepër është form piramidale për të marrë qytetarëve para se sa për të shlyer detyrimet dhe borxhet e tyre, thuhet në ulëmtim. Shënimi i ditës ndërkombëtare të të drejtave të njeriut mbahet çdo vit dhe ndiqet me shumë ngjarje për ngritjen e vetdijes për përparimin e të drejtave të njeriut.